Itali unë. Jo më vlla. Po. Prit, prit, ta shpjegoj unë si. Tash unë bone videoklip vetëm. Vetëm unë kongën e parë time. Po, patëm folme. Prit. Ai më tha do ta çoj klipin, ta montoj një shok i imi. Po, atë. Do të nis numrin se unë kam probleme familjare, tha. Po. Edhe mirë. Më qon numrin e ai, e kishte Donenjo aty. Unë shif Donenjo, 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 Donenjo. E shik, ky ishte ndryshu. E shif, të shkruaj unë Donenjo, po si ishte ai Donenjo i parë. Isha rritur. Ishte Po, ju me flok gjata, Po, folëm ne çik i them, ta bëj pyetje i them. me shkopin. Po, i them. Donenjo, një Donenjo, Donenjo, po thot Donenjo. Po, ishte këty. Edhe nga aty pastaj fillum U preshkën për të. Qenë e bukur. Pastaj kemi po videoklipin atje në Itali, që jemi taku në Itali. Qenë e forta në Itali. E pastaj s'mu ndave mo. Po që da e mo në burë? Da e të robin nga ty. Mu që s'u ndaty. S'mu nda ty. E, tash vija këtu në Po u pushëm në bashkë. E, vija këtu në Shqipëri për qef unë, edhe takoj Eno me pi kafe, këtu më thonë, e, kene i kongë gati, më thotë mu? A, shifsha unë aty, telefoni, thosha, kam te, kam te, kam te. Nese i fusin videoklip jo bënde. Po, shqyqyre. Videoklip. Ka bëj tuf klipe, apo. Edhe kanë dalë bukura. A, Se i kena kemi punu, po. Në të ata është daja. aty. Po ngecë pasaj. I duhet sebepe burë se ky s'kapet, sot nesër, sot nesër, po su po sebep një që si tush ta tërheqi, se edhe largësia për punë e vetës se. Ashtu e ka Tashi, gjithmonë. të marrësh për sipër marrë nga Italia mua po sa fat me bo Po s'vija kurrë në burë. Është stres e burë, sa si do qoftë. E marrë me në atë kongën që kemi bu këtu. Stres, shpenzime, Po, ajo me lek. Me lekët. Po.